më thonë duhet me u informu, nuk besoj që dikush merë guximin me qëllje biznes dhe nuk informuat, sepse për me registru dhe mi adho një numër fiskal, si kur na, një numër të biznesi, si kur na si persona, si me thonë, ditë sotit, a din një non, kur të linë thmin që duhet me qënë komun me registru. Dhe me thonë, një i të mpytje, dhe me thonë, jetë më abu mu për biznes. A duhet me ditë një biznes që duhet me shku me registru, mi adho një emën, një identitet që të biznesi, një numër personal, në këtë rast një numër unik të biznesit, më thonë është paka shumë e njëjta. Për me thonë, cilat hapa duhet me ndjek, varët shumë se cili biznes, për se cili biznes dalën. Së mundemi mi adho një diagnozë të gjitha smundjeve. Po, një biznes i vogël që nuk ka mundësi me pagu një profesionist, mundet më orientu në zyre të administratës tatimore dhe ata ju japin shpjegimet. Por, një biznes i cili investon 50.000 euro, 100.000 euro, nuk besoj që s'ka mundësi, ose duhet me di që duhet me pagu dhe një kontabilist, ose një profesionist, që ka me informu për çështet e tilla, bile ata duhet me pyt ose me taku para se me e fillu biznesin. Si kurse që e takon një arkitekt, para se me fillu me bo renovimin e një lokalit, e takon arkitekti një herë. Kështu që është paka shumë, po du mundur me bu një analogji, po paka shumë është e njëta. Me gjitha të ka personat atil që e fillojnë biznesin edhe thojnë të shojmë se si po ecë, vepëndaria, pas ta i shojmë, i regjistrojmë, edhe i deklarojmë punëtort, po, e të tjerë hape. Po, ka rastet të tila. Sa është periuda pritjes? Po, pikresht shumë mirë që më pyetë sa është periuda pritjes, sepse bile pa ta bu një video, pikresht me këto mitet të cilat ekzistojnë në që i ndëgjë edhe vetë, nështë të shkoj të frizir, kam u fenirat, dhe ndëgjë i krejt një diçka që, wow, thëmë, a që shtot po me nëjka, që shtot po me nëjka në të tjerë, biznisët të tjera, dhe me njerë munduna që ato me potencu si sështë qashtë, dhe me thonë është veçmet. Flitët që ka periud pritë se 3 mujë ditë për me regjistru biznesin, flitët që ka periud pritë se 6 mujë ditë për mësë me marë arkën fiskal, nëse obligosh me marë arkën fiskal, por këto faktikisht nuk jëtë vërteta, sepse biznesin duhesh me regjistru para se me fillu aktivitetin. Për shembul, pe marim një restoran, momentin që e ka bo idejën për një ekspersoni që pëdën me investu diqka, ka bo një idej, pëdën me qenë një restoran, e ka gjithë një lokal. Po tashti, për me bu kontratën me qatë lokalin, duhet me pas një numër fiskal. Një numër, pëse në kam betë njëve me thonë numër fiskal, për është numër unik i biznesit. Pra, duhet me pas një numër të biznesit. Kur ti fillon investime, duhet me pas një numër të biznesit. Po gjithsesi, duhet me pas para se me i fillu investimet. Kështu që, momentin që ke fillu mi bu hapat e parë, që sasaj ideës tënde, ose para se me fillu mi bu hapat e parë, faktikisht, duhet me e regjistru biznesin. Ka kostë shtesë pastaj për që regjistrimin e biznesit, momentin ku shuhet biznesi? Kostë shtesë nuk besoj që ka, por normalisht që duhet me undjek disa procedura, nuk është diqka let,